këtu e keni përgjigjen. Reagon Efi, pasi dolën fotot e saj për para programit. Ifigenia ose e njohur ndryshe si Efi, është një nga konkurentet aktuale të këtij sezoni, që me hyrjen e saj ajo tërhoqi vëmendjen për ngjashmërinë me prezantuese Bora Zemani dhe këngëtaren Elvana Gjata. Po sigurisht, vëmendja nuk mbaroi dhe në rrjet filluan të qarkullonin foto të saj përpara se ajo të bëjë pjesë e programit. Janë shpërndar disa foto dhe Efi në një live të zhvilluar para pak minutash u shpreh se i vjen keq që njerëzit gënjehen aq lehtë nga Photoshopi. Dërsa në Instagram, në story ajo postoi disa foto të saj kur ka qenë e vogël për të treguar se nuk ka ndryshuar as pak dhe se nuk ka operacione plastike. Për të gjithë ju që më keni shkruajtur pafund për operacionet e mia dhe për foton që po qarkullon, këtu e keni përgjigjen. Përveç meje shihet qartë edhe fisi, ka shkruar ajo. Ajo është komentuar shumë mbi të gjitha për pamjen e saj, duke u cilësuar si vajza më e bukur që ka pas programi. Por si që thuhet më sipër, nuk ka ngelur mbrapa edhe krahasimet me moderatoren Bora Zemani, sigurisht dhe me këngëtaren e njohur Elvana Gjata.